تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, prej tij kërkojmë ndihmë dhe prej tij kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes sonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Ka udhëzon Allahu s'ka kush e devion dhe ka devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dim asgjë pas asaj që na ke mësuar ti, në të vërtetë ti je i gjithdituri, i urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Vazhdojmë me leximin e librit Rawdatul Uqala, kopshti i mençurve, i autorit Ebu Hatim Muhammed ibn Hibban at-Tamimi al-Busti, i cili ka vdekur në vitin 354 të Hijretit. Allahu e mëshiroft dhe e falt atë, na falt ne, prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Në temën numër 27, autori rahimahullah thot: Dhikrul hathi ala luzumit tawakkuli ala man damina al-arzaq. Domethënë, nxitje për mbështetje, për mbështetje të plot tek ai që i ka siguruar furnizimet, që është Allahu subhanahu wa taala. Domethënë, këtë temë flet për mbështetjen tek Allahu, mbështetje në secilën çështje. Domethënë që njeriu plotësisht të mbështetet Allahut për kryerjen e punëve të fesë, për vepra të mira, për fjalë të sakta, për fjalë të bukura, përmendje Allahut, për ta falendëruar Allahun subhanahu wa taala, edhe për të kryer adhurimet, domethënë në ato i mbështetet Allahut plotësisht, edhe gjithashtu në çështjet e dunjas, në çdo punë prej punëve të jetesës së kësaj bote, njeriu duhet të mbështetet Allahut, dhe një pjesë e kësaj mbështetje është edhe mbështetja tek Allahu në lidhje me furnizimin, sepse Allahu e ka siguruar furnizimin, ja ka garantuar, domethënë, secilit furnizimin e tij, dhe njeriu duhet plotësisht të mbështetet atij në secilin aspekt, pra në secilin aspekt Allahu subhanahu wa taala, sepse Allahu është mbështetja më e mirë dhe Allahu është i mjaftueshëm për robin e tij nëse ai me të vërtetë mbështetet atij subhanahu wa taala. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh." Thot, kush i mbështetet Allahut, Allahu i mjafton, ose Allahu është mbështetja e tij e vërtetë. Edhe gjithashtu ka thënë Allahu: "Alaysa Allahu bikafin 'abdahu." Domethënë, nuk i mjafton Allahu robit të tij. Pra është padyshim se është i mjaftueshëm, dhe kjo mbështetje tek Allahu është adhurim i zemrës, është prej veprave të zemrës që ndërtohet mbi besimin e sakt, besimin e drejtë, dhe në veçanti lidhe me besimin në caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Thot, mbështetja është një vepër që buron nga imani. Pasi e dim se secila vepër është degë e imanit, që del, domethënë, duhet ta ketë rënien në iman, dhe mbështetja e vërtet e ka rënien te besimi në paracaktimin e Allahut për çdo gjë, për, domethënë, besimin në qadar. Për këtë shkak, autori rahimahullah e ka sjell këtë hadith me zinxhirin e tij të transmetimit. Ka thënë: "Akhbarana Zakaria ibn Yahya ibn Abdurrahman as-Saji bil Basra, قال حدثنا أبو الربيع الزهراني قال حدثنا المقرئ قال حدثنا حيوة ابن شريح وابن لهيع قال حدثنا أبو هانئ وحميد بن هانئ الخولاني قال سمعت أبا عبد الرحمن
حبلي يقول سمعت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما يقول المثنى زنجير تيغا برمندور autori transmetohet nga Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Ai ka thënë sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, pra kam dëgjuar të dërguarin e Allahut, kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam duke thënë qaddara Allahu al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 500 sana. Thot Allahu i ka caktuar të gjitha caktimet ose ka caktuar çdo gjë te krijesat e tij 500 vjet para se ti krijoi qiejt dhe tokën. Pra ky hadith me këtë zinxhir, do të transmetohet në këtë mënyrë, mirëpo në Sahihun e Muslimit është i njëjti hadith i transmetuar, veç aty përmendet se janë 50.000 vjet para krijimit të qiejve dhe të tokës. Do të thonë 50.000 vjet para se ti krijoi Allahu qiejt dhe tokën, i ka caktuar çdo gjë që do të jetë, çdo gjë që do të ndodhë dhe jeta, zgjatja e jetës, domethënë, ose momenti i vdekjes, caktimi i rizkut, çdo gjë është e caktuar para krijimit të krijesave. Edhe sipas transmetimit më të saktë, kjo ka ndodhur 50.000 vjet para krijimit të qiejve dhe tokës, që domethënë është edhe më herët se krijimi i njerëzit. Dhe ka domethënë pjesë e kësaj, thotë këtu autori e ka temën për mbështetjen tek Allahu në lidhje me furnizimin. Dhe Allahu subhanahu wa taala e ka garantuar këtë, ka treguar në librin e tij, ka thënë wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Domethënë secila gjallësë që gjendet në tokë e ka tek Allahu furnizimin e saj, ose Allahu e ka marrë përsipër, domethënë furnizimin e plot të secilës gjallësë. Dhe gjithashtu në hadithin që ka transmetuar Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, që njihet me emrin hadithi as-Sadiq al-Masduq, se ka thënë Abdullah ibn Mas'udi, më ka treguar as-Sadiq al-Masduq, do thotë i sinqerti, që e thot të vërtetën, dhe i besueshmit, të cilët i besojmë ne. Është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se kur është foshnja në mitrën e nënës, do të thënë pasi të ketë mbushur 120 ditë, siç është përmendur në hadith, thot atëherë i sillet shpirti, do të thënë i dërgohet një prej melaikeve. Edhe ja sjell shpirtin dhe i shkruan 4 çështje ose 4 fjalë. Do të thënë ja shkruan furnizimin, ja shkruan veprat, edhe ja shkruan, do të thënë ja shkruan furnizimin, kohën e jetës së tij, ose momentin kur do të vi vdekja, dhe ja shkruan veprën dhe shkruan a do të jetë i lumtur ose i dëshpëruar, do të thënë a do të jetë prej banorëve të xhenetit ose të xhehenemit. Ky shkrim quhet shkrimi i jetës së individit. Përndryshe, kjo që është përmendur në hadithin e temës, është shkrimi i të gjitha caktimeve për gjitha krijesat, do të thënë shkrimi i parë, edhe pastaj çdo shkrim tjetër që është në libra të veçantë është rrjedh ose është deg e asaj që është shkruar në librin am. Do të thënë librin e parë që ka shkruar Allahu subhanahu wa taala në Lauhul Mahfuz, ku është caktuar çdo gjë. Çdo gjë është në diturinë e Allahut, edhe kur fillon jeta e një njeriu, është ky shkrimi i jetës, do të thënë jetës individuale. Dhe për këtë shkak kur njeriu e di se çdo gjë është shkruar dhe nuk ka mundësi të dalë nga ajo që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, atëherë i mbështetet plotësisht Allahut, edhe na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dhikrin e daljes prej shtëpisë që të themi bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Do thotë për secilën punë, do të thënë siç tham, edhe kur del njeriu për kryerjen e namazit në xhami, edhe kur del për të mësuar diçka prej fesë Allahut, edhe kur del për të punuar për ta kërkuar furnizimin, pra thot këtë fjalë, këto 3 fjali, të gjitha nënkuptojnë mbështetjet e Allahu. Bismillah, do të thënë, dal me emrin e Allahut, duke kërkuar ndihmë nga emri i Allahut. Tawakkaltu ala Allah, që është
kuptimi i drejt për drejt, më thënë i mbështetem Allahut, edhe wala hawla wala quwwata illa billah, do më thënë nuk ka fuqi dhe nuk ka lëvizje përveç se me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Më thotë kur del nga shtëpia për secilën punë të jetesës kësaj bote ose për punë fetare, me mbështetje në Allahun. Edhe për këtë shkak kur i thot këto, dhe muslimani duhet i thot me bindje, edhe me njohje të kuptimeve, atëherë i thot një prej me lajkeve, hudite, wa kufite, wa wuqit, do më thanë, u udhëzove, ose je i udhëzuar, i mbrojtur dhe i mjaftuar. Do më thanë, kjo mbështetje tek Allahu është e mjaftueshme, edhe të mjafton ty, Allahu subhanahu wa ta'ala, për këtë shkak do t'jesh i udhëzuar në rrugën tënde dhe do t'jesh i mbrojtur nga devimi. Do thotë çdo gjë Allahu subhanahu wa taala ka caktuar dhe e ka shkruar këtë caktim, edhe ajo nuk ndryshon. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Do të thonë lapsi është ngritur, nuk shkruan më, edhe fletët janë tha, nuk ka mundësi të ndryshojë diçka në ato fletë. Edhe është caktuar furnizimi i njerëzit. Allahu ka thënë nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, do të thonë ne kemi ndarë jetesën ose mjetet e jetesës i kemi ndarë të gjitha ata në jetën e kësaj bote. Por kjo mbështetje dhe ky besim nuk do të thonë që njeriu të largohet nga puna edhe bërja e shkaqeve, sepse siç është i caktuar rezultati, gjithashtu janë të caktuara edhe veprat, edhe janë të caktuara shkaqet për arritjen e një rezultati. Dhe Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar që t'i bëjmë shkaqet. Do të thonë të kemi besim të plot, të paluhatshëm se çdo gjë është e caktuar. Edhe mbështetja tek Allahu të jetë e plot, e padyshimtë. Pastaj duhet të bëhen shkaqet që janë të ligjshme, për cilat na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, dhe me bindje se nuk varet rezultati nga shkaqet. Do të thonë mos ketë mbështetje në shkaqe, por përsëri të jetë mbështetja dhe kërkimi i suksesit të jetë nga Allahu subhanahu wa taala. Edhe njeriu të lutet, do të thonë si na ka mësuar Allahu subhanahu wa taala, ka thënë se besimtarët e mirë thonë Rabbena atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Do thonë o Zoti ynë, na jep në këtë botë të mira dhe në ahiret na jep të mira dhe na mbro prej dënimit të zjarrit. Pra këtë gjithmonë njeriu i kërkon edhe të mirë, kërkon nga Allahu subhanahu wa taala. Nuk e kërkon nga shkaqet. Pasi i plotson shkaqet e ligjshme, e kërkon suksesin dhe rezultatin e kërkon nga Allahu i lartësuar dhe nuk mbështetet te shkaqet. Mirë po vazhdon të punoj si ka urdhëruar Allahu, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Do të thonë ecni nëpër tokë, nëpër hapësirat e tokës dhe hani prej furnizimit të Allahut, ose pra duke kërkuar me këto shkaqe të ligjshme. Ka thënë autori rahimahullah në këtë komentin e parë të kësaj teme, ka thënë al-wajibu 'ala al-aqil, do të thonë obligimi i njeriu të mençur është luzumu tawakkuli 'ala man takaffala bil arzaq. Do të thonë që vazhdimisht edhe asnjëherë mos i ndahet mbështetjes tek ai që i ka caktuar ose i ka garantuar furnizimet. Do të thonë gjithmonë njeriu i mençur i mbështetet Allahut, sepse Allahu i ka garantuar furnizimet dhe i ka caktuar. Idhe tawakkulu huwa nidhamul iman. Pasi mbështetja tek Allahu është sistemimi dhe përforcimi ose rregullimi i imanit. Wa qarinu at-tauhid, edhe mbështetja tek Allahu është shoku i tauhidit ose i pandar, do të thonë nuk ka mundësi që të jetë tauhidi i plot dhe të mungoj mbështetja tek Allahu. Ose nuk ka mundësi e kundërta me mungu diçka prej mbështetjes edhe me thonë se ka tauhidin e plot. Do thotë patjetër zbatimi i tauhidit dhe mbështetja e paluhatshme tek Allahu janë, do të thonë, të pandashme. Dhe mbështetja, thot autori rahimahullah, mbështetja është shkaku
kryesor për largimin e varfërisë, dhe për arritjen e rehatisë, të shpirtit dhe trupit. Dhe gjithmonë kur njeriu i mbështetet Allahut me zemër të shëndosh, domethënë të sigurt, atëherë Allahu subhanahu wa taala ja garanton edhe më shumë atë sigurinë, edhe domethënë i jep të mjaftueshme, ja jep atë që është e mjaftueshme në dorën e tij, në dorën e robit. Dhe pra si ka thënë Allahu, wa men yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Thotë ai që i mbështetet Allahut, Allahu i mjafton atij. Edhe nuk e le Allahu, si ka thënë këtu, asnjëherë Allahu nuk e mbështet te krijesat e tij. Pra nuk e bën të varur nga dikush tjetër përveç se nga Allahu subhanahu wa taala, dhe i vjen risku dhe furnizimi prej nga nuk e ka mendu njeriu. Ka thënë pastaj autori, se e ka thënë këtë poezi Mansur ibn Muhammad al-Kuraizi, ka thënë tawakkal ala ar-Rahmani fi kulli haja, aradta fa inna Allaha yaqdi wa yaqdir. Meta ma yurid dhul arshi amran bi abdihi yusibhu, wa ma lil abdi ma yatakhayyar. Do të thënë, mbështetju të gjithë mëshirshmit në për secilën nevojë që ti e dëshiron, sepse Allahu cakton dhe shkruan, do të thënë qada dhe qadar. Do të thënë Allahu e cakton dhe Allahu e realizon caktimin e tij. Nuk ka diçka që e pengon vullnetin e tij dhe atë që do Allahu të plotësohet. Kur Zoti i Arshit do diçka për robin e tij, ajo do t'i ndodhë dhe robi nuk ka mundësi të zgjedhë. Do të thënë kur t'i vi caktimi i Allahut, nuk ka mundësi ta ndryshojë robi për veten e vet as për dikant tjetër. وقد يهلك الإنسان من وجه أمنه وينجو بإذن الله من حيث يحذر. Edhe ka mundësi ndonjëherë njeriu shkatërrohet nga një anë që është i sigurt. Do të thënë aty ku mendon se aty është më i sigurti, nga ai shkak shkatërrohet, mirë po në raste tjera shpëton me lejen e Allahut prej asaj pikërisht me atë prej cilës është friksu. Do thotë çdo gjë është me caktimin e Allahut, edhe nuk ka mundësi që diçka ta kthej caktimin e Allahut ose ta ndal vullnetin e Allahut. Pra Allahu ka thënë inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Pra Allahu është i gjithfuqishëm për çdo gjë. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu shay'un fi s-samawati wala fi al-ard. Do të thënë Allahut nuk ka mundësi t'i pengoj, ose nuk është diçka që e bën Allahun mos ketë mundësi. Do të thënë nuk ka mundësi, nuk ndodh diçka që e pengon Allahun subhanahu wa taala, as në qiell as në tokë. Thotë atë që do Allahu bëhet padyshim. Do të thënë këto janë pjesë të besimit që njeriu me të cilat njeriu e përforcon mbështetjen te Allahu subhanahu wa taala. Pastaj ka transmetuar me zinxhirin e tij nga Abu Darda radhiyallahu anhu se ka thënë inna ar-rizqa la yatlubu al-'abda kama yatlubuhu ajaluhu. Do të thënë furnizimi që është i caktuar e kërkon robin siç e kërkon vdekja. Do të thënë nuk ka mundësi që t'i hiq furnizimit robi. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna ar-ruha al-qudusi, pra shpirti i të shenjtit, Xhibrili alayhis salam, më ka frymzuar në zemër se ka thënë që nuk ka mundësi ndonjë njeri të vdes pa e plotësuar furnizimin e tij. Nuk mundet që t'i vi vdekja pa e marrë gjithat furnizim që ja ka caktuar Allahu. Do të thënë gjithat ushqimin edhe pijen dhe çdo gjë që e përdor njeriu, do të thënë është patjetër se i vjen njeriu, nuk ka mundësi t'i ike, si do të përmendet më vonë në hadith që i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një njeriu që ka ardhur ka kërku diçka ushqim prej tij dhe ka pasur vetëm një hurm në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ja ka dhënë. I ka thënë merre këtë, nëse nuk kisha ardhur ti te kjo do të kishte ardhur te ti. Do të thënë nuk ka mundësi që të mungoj diçka prej asaj që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Kur e ka besimtari këtë besim, atëherë është, do të thënë duhet ta ketë qartë çka përfshin ky besim, sepse në lidhje me këtë ka dy gabime.
Gabimi I parë që njeriu e harron mbështetjen tek Allahu dhe harron se çdo gjë është e caktuar dhe se furnizimi vjen, edhe për këtë shkak e nxiton furnizimin edhe hyn në rrugë të ndaluara, hyn në haram, edhe mendon se nëse I hik kjo rrugë që është ndaluar, do t'i hike rizku. Domethënë këtu është një aspekt I gabimit. Nuk ka mundësi që njeriu t'i mungojë diçka prej rizkut. Prandaj duhet të jetë I durueshëm, durimtar dhe I mbështetur plotësisht te Allahu subhanahu wa taala. Edhe gabimi I dytë ose aspekti tjetër I gabimit, disa njerëz që nuk e kuptojnë këtë realitet këtij besimi, mendojnë se duhet të rrinë, domethënë të kot, edhe të presin vetëm furnizimin e Allahut, domethënë pa lëvizur, pa ju lut Allahut, pa I bërë shkaqet që I ka bërë Allahu të ligjshme. E mendojnë se do thotë kjo është disa sekte të devijuara që mendojnë se nuk duhet të punojë njeriu ose të bëjë ndonjë shkak, sepse është, domethënë I kanë marrë një aspekt të këtyre argumenteve. Kanë harru për shembull fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk. Domethënë bëhu I kujdesshëm, përpiqu për atë që të sjell dobi. Çdo lloj dobie në jetën e dunjas ose për punët e ahiretit, mundohu, përpiqu, wasta'in billah, edhe kërko ndihmë nga Allahu. Domethënë patjetër të dy aspektet. Bëni shkaqet dhe mbështetju Allahut. Do thotë, pra ta kesh besimin se çdo gjë është me caktimin e Allahut, pastaj bën shkaqet që janë të lejuara dhe të ligjshme, dhe pastaj nuk I mbështetesh shkaqeve, por mbështetesh dhe kërkon ndihmë nga Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thot autori rahimahullah që ka thënë Abdulaziz ibn Suleiman al-Abrash, e ka thënë këto vargje të poezisë dhe thot se thuhet gjithashtu se janë prej Aliut radhiyallahu anhu. Ka thënë law kana fi sakhratin fil bahri rasiyatin samma'a malmumatin mulsin nawahiha rizqun li'abdin yarahu Allahu lan falaqat hatta yuaddi ilayhi kull ma fiha. Do të thënë nëse kishte qenë në një gur të fort, të ngurt, në thellësinë e detit, që është si thuhet I lëmuar nga të gjitha anët, do të thënë nuk ka ndonjë çarje ose do të thënë është I fort, I fuqishëm edhe në thellësinë e detit. Nëse në këtë gur brenda tij kishte qenë furnizimi që ja ka caktuar Allahu robit të tij, do të ishte ça ai guri, edhe do ta kishte sjell furnizimin deri te njeriu. Dhe ka thënë au kana baina tibaqi as-sab'i matlabuhu yawman lasahhala fil marqa maraqiha. Edhe nëse kishte qenë furnizimi nërmjet 7 qiejve. Do të thënë atë që e kërkon, që I duhet njeriu, atë që ja ka caktuar Allahu, do të kishte qenë në qiell ose përmi qiellin e parë, do t'ja kishte lehtësuar Allahu që të hip deri atje, edhe ta marrë furnizimin e tij. Hatta yanala alladhi fi al-lawhi khutta lahu in hiya atathu wa illa fa huwa atiha. Do të thënë derisa ta arrije atë që është shkruar në Lauhul Mahfudh. Do të thënë patjetër ajo që është në Lauhul Mahfudh do t'i vi njeriut, do të thënë do t'i mundsohet që ai të shkojë aty, ta marrë atë rizq, ose ai rizq do të vijë tek ai. Nuk ka mundësi, do të thënë të mungoj, si u përmend, do të thënë në këtë hadith që I ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, merre këtë hurm, nëse nuk kishte ardhur ti, do të kishte ardhur kjo deri te ti. Pastaj ka thënë në një poezi tjetër, thot Anshadani Muhammad ibn al-Husayn al-Ammi, ka thënë salil hajati min sayyidin laysa lahu sitrun wala hajibu yu'ti atayahu idha sha'aha min ghayri tawqi'in ila katibi. Do thot kërkoj nevojat e tua. Prej kujt? Prej zotërisë që nuk ka roje dhe nuk ka, si thuhet në gjuhën tonë, sekretar. Pra, kur I lutesh Allahut, nuk ka ndërmjetës mes teje dhe Allahut subhanahu wa taala.
të secili që shkon, edhe njerëz që kanë pozitat pushtetit, po edhe ata që kanë pasuri. Nëse nuk ka pozitë, domethënë në pushtet, vetëm nëse ka pasuri, duhet me kalu disa ndërmjetës për të arritur deri tek ai. Te Allahu subhanahu wa taala nuk ka asnjë ndërmjetës. I lutet robi Allahut drejt për drejt. Edhe nuk ka pengesë mes tij dhe Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kërkoj prej tij dhe Allahu jep dhunti të shumta, i jep robit kur ai dëshiron, pa pasur nevojë për nënshkrime dhe për shkrues. Domethënë s'ka nevojë për dokumenta, vetëm i drejtohesh Allahut, i lutesh me zemër të bindur dhe Allahu nëse do, domethënë ta jep atë, pasi edhe ti gjithashtu i bën shkaqet që i ka bërë të ligjshme Allahu, dhe atëherë nuk ka mundësi dikush ta pengoj, pra kur do Allahu idha arada shay'an an inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Domethënë urdhri i Allahut ose çështja e Allahut është që kur do diçka të bëj, i thot asaj bëhu dhe ajo bëhet menjëherë. Pastaj ka transmetuar autori rahimahullah nga Riyah al-Qaisi, i cili ka thonë inna lillahi malaikata muwakkalina bi arzaqi bani Adam, yahmiluna arzaqahum ala darajatihim. Do thot Allahu ka caktuar malaika që i bartin furnizimet deri te bijtë e Ademit. Edhe secili, do të thënë, sjell aty në shkallën që është i caktuar. Pastaj thot أيما عبد من عبادي جعل همه هما واحدا فضمنوا السماوات والأراضين وبني آدم رزقه. Secili njeri që ka vetëm një breng, ka vetëm një dert, një gajle vetëm, cila është ajo? Ahireti, do të thënë ai që do ta fitoj xhenet, këtë ka brengën që angazhon zemrën, shpirtin, mendjen e tij, edhe trupin e tij. Kjo është brenga kryesore. Atëherë, thot Allahu, bëjni qiet edhe tokat dhe bijtë e Ademit, që ta sigurojnë furnizimin e tij. Pra me urdhrin e Allahut subhanahu wa taala, të gjitha krijesat nënshtrohen për ta plotësuar atë që ja ka caktuar Allahu prej rizkut. Dhe çdo herë kur robi e kërkon, kur e kërkon rizkun, jep jani aty ku e do ai, nëse e kërkon rizkun me drejtësi, fa in taharra makasibahu bil adli. Do të thonë nëse këto burimet e furnizimit është i kujdesshëm ku i merr, do të thonë kujdeset që t'jenë me drejtësi, atëherë fa tayyibu lahu rizqahu, bëjani furnizimin të këndshëm, të pastër, që t'i vi i bukur. Wa in yaqdu ila al-harami falyakhudhu min hawahu ila ghayati darajatihi allati laysa fawqaha. Kurse nëse ai futet në haram, atëherë merrni, do të thonë jepini atë që e ka dashur deri në shkallën që i është caktuar. Do të thonë pa marr parasysh. Pra kjo nuk është hadith, edhe nuk mund t'i përshkruhet si fjale Allahut subhanahu wa ta'ala, pasi flet për ghaibin, mirë po nëse analizojmë gjitha argumentet e këtyre janë në, do thotë, ose të gjitha pjesët e kësaj fjale janë në argumente të sakta. Do të thonë, e vërteta është se njeriu do t'i vijë ajo që është e caktuar. Dhe nëse njeriu e ka breng ahiretin, edhe do vetëm të arrijë kënaqësinë e Allahut, ruhet në fitimin e tij, fitimi do t'i vijë i pastër, i këndshëm dhe i nënshstruar, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I vjen dunjaja e nënshstruar. Nëse vrapon pas dunjas me lakmi, duke mos e zgjedh, a e merr këtë pjesë të dunjas, a e merr me halal ose me haram, përsëri do ta marrë vetëm atë deri ku është caktuar. Nuk ka mundësi të marrë më shumë se ajo që ja ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj thot autori rahimahullah, al-aqilu ya'lamu anna al-arzaqa qad furiqa minha. Do të thënë njeriu i mençur e di se furnizimi është punë e kryer. Do thotë është caktuar, është shkruar, edhe ka mbaruar ajo punë. Dhe ato i ka garantuar
Allahu subhanahu wa ta'ala që e kryen secilin premtim të tij dhe do t'i sjell furnizimet në momentin për cilën kanë nevojë robrit. Prandaj angazhimi i tepërt, do thot angazhimi shpirtëror është qëllimi, sepse patjetër duhet njeriu të angazhohet, edhe është i urdhëruar që të angazhohet me kërkimin e rizkut me halal, por domethënë duhet të jetë i durueshëm dhe mos të angazhoj mendjen edhe gjithë qenien e tij me atë që është garantuar, por të angazhohet me atë për cilën është obliguar. Njeriu është obliguar që të adhurojë Allahun subhanahu wa taala, edhe ky duhet të jetë angazhimi i tij dhe nuk është obliguar që të furnizojë. Domethënë nuk e ka obligim, Allahu ka thënë وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, pra xhinët dhe njerëzit i kam krijuar vetëm që të më adhurojnë. Ma uridu minhum min rizqin. Nuk kërkoj prej tyre furnizim. Nuk ka kërkuar Allahu që ti sjellësh furnizim Allahut subhanahu wa taala. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Do të thënë Allahu është furnizuesi dhe poseduesi i fuqisë së madhe ose forcës së fuqishme. Do thotë çdo gjë është në dorën e Allahut, kurse ty Allahut ka urdhëruar që ta adhurosh atë. Domethënë prandaj shkaqet që janë të lejuara për kërkimin e dunjas, prej hisës së dunjas, Allahu ka thënë wala tansa nasibaka min ad-dunya, domethënë mos e harro hisën tënde të dunjas, pra puno me atë që është halal, mirë po mos jetë ky angazhimi kryesor. Edhe e kemi përsëritur disa herë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë këtë lutje dhe na ka mësuar wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Do të thënë mos na i bëj dunjan këtë brengën ton kryesore. Edhe mos na i bëj dunjan çdo gjë që dim ne, që të jetë vetëm dituria jon vetëm e kufizuar në dunja. Por pra të dim për dunja dhe ta përdorim në mënyrën më të mirë, kurse brenga jon kryesore edhe dituria më e rëndësishme është dituria dhe brenga për ahiretin. Më vonë, thot autori rahimahullah, transmeton një hadith tjetër, thot akhbarana Abu Khalifa, qala haddathana Muhammad ibn Kathir, qala anba'ana Sufyan ath-Thawri, qala an Abi Qais an Huzayl ibn Shurahbil, qala jaa sa'ilun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Do të thënë me këtë zinxhir e transmeton autori rahimahullah me këtë zinxhirin e tij nga Huzayl ibn Shurahbil, që është prej tabinëve. Thotë erdhi një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A di ku si thuhet këtij hadithi? Ose këtij zinxhiri, që tabiu e transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I thuhet mursal. Dhe murseli është prej llojeve të hadithit të dobët, por ky hadith është transmetuar me zinxhir të tjerë, që vjen nga Huzayl ibn Shurahbil nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Do thënë është hadith sahih, pasi është transmetuar me zinxhir të lidhur deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thotë erdhi një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe në shtëpinë e tij kishte një hurm. Pra në shtëpinë e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai është i dërguari i Allahut, më i dashuri prej të gjitha krijesave. Edhe kjo në aspektin e lidhjes së tij me furnizuesin absolut subhanahu wa taala. Pastaj në lidhje me shkaqet, u thonë sahabët kanë qenë të gatshëm që t'i japin gjithçka pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, thotë në shtëpinë e tij ka pasur vetëm një hurm, edhe ka thonë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra ka ardhur ky njeriu ka me lyp, me kërku prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo ka qenë gjithashtu çdo herë tradita e sahabeve kur kanë pas ndonjë nevojë ose ndonjë vështirësi, janë drejtuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ka qenë në pozitën e babait, kujdestarit, udhëheqësit dhe çdo gjë që për cilën ka nevojë një njeri. Prandaj ka thënë Allahu subhanahu wa taala an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Do thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më parësor për besimtarët se ata për veten e tyre.
Thotë prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ka vdekur dikush që ka pasur borxh, ja ka la borxhin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe çdo gjë tjetër, pra ai ka qenë kujdestari më i afërt, edhe më parsor, më primar për ta sesa vet njerëzit për veten e vet, edhe në vazhdim të ajetit wa nisa'uhu ummahatuhum. Do të thënë an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu nisa'uhu. Atë dikuse. Wa azwajuhu ummahatuhum. Do të thënë gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bashkëshortet e tij janë nënat e besimtarëve. Edhe këtë duhet ta kuptojë njeriu në akiden e tij se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më parsor për ne se vetet tona. Do të thënë edhe në këtë aspekt që ka qenë kujdesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për besimtarët, edhe për gjithë umetin, edhe ata që kanë qenë gjallë bashkë me ta, edhe për të gjithë të mëvonshmit. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është kujdes edhe për interesat tona, edhe të gjithë besimtarëve deri në ditën e gjykimit, edhe për lehtësimin e fesë, edhe për dua e kështu me radhë. Mirë po edhe në aspektin ose në drejtimin tjetër, duhet ta dinë se për ne i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam është më parsor se vetja jon. Edhe për të japim gjithçka për ta mbrojtur, do të thënë nderin e tij, për ta përhapur fenë e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më parsor për ne se vetet tona. Ka shku dhe gratë e tij janë nënat tona. Edhe gjithashtu secili njeri i mençur dhe i ndershëm lufton për mbrojtjen e nderit të nënës vet. Edhe nëse e shan dikush, e ofendon dikush, siç bëjnë rafidat dhe e akuzojnë nderin e nënës tonë, Aishas radhiyallahu anha, dhe kjo automatikisht do të thonë akuzë për nderin dhe burrninë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, prandaj duhet ta dimë se këto çështje janë më parsore se vetja jon. Ta zëm se ky rafidi i cili e shan Aisha radhiyallahu anha dhe sulmon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta zëm se e mbron trupin ton ose pasurinë ton. Cila është më parsore për ne? A do ta duam për shkak vetes ton, apo do ta urrejmë për shkak se ata janë armiq të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam? Në këtë çështje duhet ta kuptojë muslimani se nuk lidhet çështja e dashurisë dhe urrejtjes ose miqësisë dhe armiqësisë me interesat personale ose interesa grupore. Se ky e mbron këtë grup njerëzve, ose nuk po flasim për teoritë konspiracionit se cilat janë qëllimet e tyre, thotë megjithëse ato janë qarta, por edhe sikur të ishte e vërtetë se ata luftojnë për Palestinën, që absolutisht nuk është as pak e vërtetë. Nuk është e vërtetë se Iran lufton për Palestinën, po edhe sikur të ishte e vërtetë, atëherë cila është më parsore? Më parsore është mbrojtja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nderit të tij dhe mbrojtja e nënës tonë, Aishas radhiyallahu anha. Mirë, ka ardhur ky njeri, ka kërku ushqim dhe ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm një hurmë, edhe i ka thonë haka law lam ta'tiha atatka. Pra merre, nëse sikur mos kishe ardhur ti, do të kishte ardhur ajo te ti. Pra përmendëm këtë hadith. Pasi përmend një poezi, pastaj thot me zinxhirin e tij transmeton nga Fudail ibn Iyad rahimahullah, i cili ka thonë mahtamamtu bi rizqin qattu. Do të thënë nuk e kam pas breng rrezikun asnjëherë në jetë. Asnjëherë nuk jam brengosur për furnizimin. Thot autori rahimahullah, al-wajibu 'ala al-aqil, do të thënë obligimi i mençurit është që ta di se që ta di, do të thënë kuptimi i fjalëve është se shumë herë njeriu i paaft e arrin ndonjë sukses ose ndonjë rrezik që njeriu i aftë dhe i fuqishëm nuk mund të arrijë. Cili është shkaku? Të dyja, do të thënë është shkak caktimi i Allahut. Do të thënë ja ka caktuar atij këtë furnizim. Edhe këtij tjetrit ja ka caktuar që mos e arrijë këtë furnizim. Pa marrë parasysh sa është i aftë ose i mençur, se si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dije se ajo që të ka qelluar nuk ka mundur të ikë, ose nuk ka mundur të gaboj, të lakoj. Edhe ajo që të ka ikur nuk ka mundur të vijë.
mos mendoj njeriu se sikur t'isha përpjekur, sikur ta kisha bërë këta, edhe për këtë shkak ka thonë mos thuaj leu. Domethënë sikur ta kisha bërë, ose sikur mos kisha shku, ose sikur, sepse kjo vetëm ja hap punën shejtanit te ti, kurse duhet ta dish se ajo që e ka caktuar Allahu që të vi, ajo patjetër ka pas që të vi. Dhe ajo që e ka caktuar Allahu mos të vi dhe mos e arrish ti, nuk ka pasur asnjë mundësi që të ndodhe kundërta. Pra, ajo që të ndodh nuk mund të ikë dhe ajo që të ikë nuk mund të ndodh. Do të thënë me këtë kuptim i ka thënë autori rahimahullah. Edhe ka përmendur një poezi ku ka thënë yanalu al-ghina man laysa yas'a ila al-ghina wa yuhramu man yas'a lahu wa yudawimu. Do të thënë arrin pasurinë dikush që nuk vrapon për pasuri dhe i privohet atij që vazhdimisht vrapon për të. Wa mal ajzu yahrimuhu wa lal hirsu jalibun wa ma huwa illa khutwatun wa maqasimu. Do thot, pa aftësia nuk e pengon furnizimin, as kujdesi dhe këmbgulja nuk e sjell. Do të thonë është vetëm i shkruar dhe i ndar. Do të thonë si e ka nda Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj ka thonë me zinxhirin e tij transmeton nga Yaman an-Najrani, një histori thot se ka qenë ky Yaman an-Najrani, një ibadetxhi murg që nuk ka ruajtur asgjë për vete, nuk ka deponu, domethënë ushqime ose kështu. Edhe thot njëherë kalova pranë domethënë një vend shkret, një shkretir, gjeta një murg dhe isha shumë i uritur, edhe i thash, o murg, a ke diçka që të tepron? Edhe ma dha një copë buke. Pastaj thot hangra dhe ja ktheva atë që mbeti, do të thënë pasi i ka kalu uria, ja ka kthy pjesën tjetër. Ai ka thonë merre ta kesh me veti, i ka thonë alladhi at'amani fi hadha al-mawdi' wa laysa fihi insi yut'imuni idha ji'tu wa la yakunu ma'i shay. Pra ka thonë ai që më ushqeu në këtë vend ku nuk kishte asnjëri, dhe ai do të më ushqej edhe kur të uritem dhe mos kem me vete asgjë. Pra kjo është një shembull i kësaj mbështetjes fuqishme, megjithëse kjo nuk është e saktë në bazë të argumenteve të shariatit, sepse Allahu na ka urdhëruar që të mbledhim furnizim, edhe për udhtim sidomos, edhe kur i ka përmendur udhtimin për haxh në ajetet e surës Bekara, thot Allahu wa tazawwadu, edhe merrni furnizim me vete. Do të thonë kur nisesh për udhtim, duhet me pas me veti aq sa mendon që do të mjaftojë të shkosh deri atje dhe të kthehesh. Wa tazawwadu. Do të thonë kësaj furnizimit për udhtimi thuhet zad. Do të thonë merrni zad, merrni, do të thonë me veti, fa inna khayra zadi taqwa, dhe dijeni se zadi më i mirë, do të thonë për udhimin e përhershëm, është takwaja për në ahiret, se edhe drejtimi në ahiret është formë e udhtimit. Prandaj njeriu duhet përgatitet edhe për ahiret. Mirë po edhe për udhtimet në dunja duhet me pas përgatitje me veti, edhe i mbështetesh Allahu subhanahu wa taala. Pra si tham ihris ala ma yanfa'uk, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra përpiqu për atë që të bën dobi dhe mbështetju Allahut. Wasta'in billah, ose kërkon ndihmë nga Allahu. Edhe i ka thënë atij njeriu për deven, ka thënë lidhe deven dhe mbështetju Allahut. Do thënë jemi të urdhëruar t'i bëjmë shkaqet, edhe t'i bëjmë planet në mënyrën më të mirë dhe t'jetë mbështetja tek Allahu e plot, jo mbështetja te shkaqet. Pastaj ka thonë autori rahimahullah si definicion, do të thënë për mbështetjen. Çka do thotë? Ka thonë at-tawakkulu huwa qat'u al-qalbi 'ani al-'ala'iq bi rafd al-khala'iq. Do të thënë tawakkul, mbështetja është kputja e të gjitha lidhjeve me, do të thënë kputja e lidhjeve mes zemrës dhe shkaqeve. Edhe duke i refuzuar krijesat, ose
si është në tjetër botim, thotë po që të ketë që të mbetet lidhja vetëm me Zotin e krijesave. Thotë kjo është qëllimi, është kputja e zemrës, kputja lidhjeve me zemrës dhe shkaqeve të kësaj bote. Dhe lidhja e zemrës vetëm me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kjo është si definicion për mbështetjen tek Allahu i lartësuar. Pastaj ka thonë edhe një transmetim me zinxhirin e tij nga Nafi ibn Khalid, si ka thonë dakhalna ala Rabi'a al-Adawiyya fa dhakarna asbab ar-rizq. Do të thonë përmend se kanë shku te kjo grua që është e njohur, do të thonë është e njohur në shumë vende, nuk e di a është e njohur për ju, Rabi'a al-Adawiyya. Ka qenë, do të thonë, e njohur për ibadet, zuhd e kështu me radhë, mirë po ka pas pak mangësi në dituri, edhe ka disa gabime, dhe prej fjalëve më të njohura të saj që përmenden shumë, është, domethënë, çështja e dashurisë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ka thënë pra se nuk e adhurojmë Allahun me shpresë për shpërblimin e tij, as nga frika prej dënimit të tij, po e adhurojmë vetëm për shkak të dashurisë ndaj tij. Kjo nuk është e saktë, domethënë është në kundërshtim me rrugën e pejgamberëve të Allahut. Edhe nëse e shohim në librin e Allahut, pra është përmendur gjithmonë shpresa në shpërblimet e Allahut, edhe frika prej dënimit të tij dhe dashuria në Allahun subhanahu wa taala. Pra ka pas këtë teprim në kuptimin e dashurisë ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe ka pas disa devijime. Mirë po shumë e përmendin për zuhd, edhe për ibadet madh e kështu me radhë. Këtu thotë që ishim te Rabia al-Adawiyya dhe i përmendëm shkaqet e rizkut. Edhe fillum me fol, do të thënë për punë, për furnizim e kështu me radhë. Pastaj kur larguam, kur mbaruam bisedën, do të thënë, ajo tha: "Khaybatan liman yad'i hubbahu thumma yattahimuhu fi rizqihi." Dhe çfarë humbje ose çfarë dëshpërimi për njerëz që pretendojnë se e duan Allahun dhe pastaj dyshojnë në furnizimin e tij. Do të thënë flasin vetëm për shkaqet, si ta fitojnë. Do të thënë kjo është një për kuptimin, duhet ta kuptojmë se njeriu nuk duhet mbështetet te shkaqet, por jo t'i anuloj krejtësisht shkaqet e fitimit. Dhe thot autori rahimahullah, do të thënë këto transmetime dhe këto tregime që u përmenden këtu, i kemi përmendur dhe i kemi analizuar të libri Kitabut Tawakkul, do të thënë libri për tawakkulin, edhe nuk ka nevojë t'i përsërisim prap. Do të thënë kjo tregon se te këto libra që po i përmendim ka dhënë sqarime më të gjera. Edhe ka dhënë edhe kritika për shembull ose ka fol për transmetimin nëse nëse është i dobët, kurse këtu vetëm i ka përmendur si isharete, si shenja. Edhe kushdo më gjerësisht i shet e ai libër. Pastaj në temën tjetër që është si rrjedhoj e kësaj teme, është tema e 28, dhikrul hathi ala luzumi rida fi shadaid was sabri alejha. Do të thonë nxitje për të qenë i kënaqur me caktimin e Allahut në vështirësi dhe për durim në vështirësi. Pra i ka përmendur këto dy çështje që janë kënaqësi, ti je i kënaqur me atë që ka caktuar. Kur ndodh diçka e padëshiruar, diçka e hidhët ose diçka e vështirë, i ndodh njeriu dhe patjetër do t'i ndodh në dunja. Atëherë në lidhje me këtë ndodhi ka 3 lloje të njerëzve, ose 3 gradë që i arrin njerëzit. Grada e parë është që njeriu të jetë i kënaqur me atë që ka caktuar Allahu, edhe i lumtur për këtë që i ka ardhur, sepse e di se në caktimin e Allahut ka hajër dhe ka urtësi. Kjo është grada më e lartë. Edhe grada tjetër më e ulta ose e ndaluara është zemrimi me caktimin e Allahut, edhe sharja e caktimit ose shprehja e pakënaqësisë. Kjo është haram. Dhe nërmjet këtyre dy shkallëve
është shkalla e durimit, që njeriu, do të thonë, ndoshta nuk është i kënaqur, ndihet i brengosur për shembull pse i ka ndodhur diçka, mirë po, është durimtar, edhe nuk shfaq diçka që e zemron Allahun subhanahu wa taala. Kjo shkalla e kënaqjes, do të thonë të qenit i kënaqur me caktimin e Allahut, është mustahab, e pëlqyer dhe e nxitur, kurse shkalla e durimit është obligim. Do të thonë patjetër njeriu duhet të jetë ka obligim të jetë durimtar në atë që ja ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Kurse shprehja e hidhrimit edhe mos pakënaqësisë me caktimin e Allahut është haram, siç tham. Këtu ka përmendur, do të thonë këto dy shkallë, nxitje për durim, që është obligim, dhe nxitje për qenë i kënaqur me atë që ka caktuar Allahu, që nuk është obligim, por është e preferuar dhe e pëlqyer. Ka thënë أخبرنا أحمد بن علي بن المثنى بالموصل قال حدثنا أحمد بن جميل المروزي قال حدثنا ابن المبارك قال أنبأنا رباح بن زيد عن عمر بن حبيب عن القاسم بن أبي بزة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال نمثان ما këtë zinxhir transmeton nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma se ka thënë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, ose awwala ma khalaqa Allahu al-qalam thumma amarahu, do të thënë fillim kur Allahu e ka krijuar lapsin, kalemin, e ka urdhëruar, fa kataba ma yakunu ila yawm al-qiyamah, edhe ai ka shkruar çdo gjë që do të ndodh deri në ditën e gjykimit. Pra kjo është një transmetim, do të thënë teksti i shkurt, dhe besoj që e keni të njohur hadithin, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur Allahu e ka krijuar lapsin fillim, e ka urdhëruar, i ka thënë shkruaj. Edhe ai ka thënë çka të shkruaj? Ka thënë shkruaj çdo gjë që do të jetë, do të ndodh deri në ditën e gjykimit. Edhe në atë moment lapsi ka hecur edhe ka shkruar çdo gjë, do të thënë prej të gjitha ndodhive që do të jenë deri në ditën e gjykimit. Edhe kjo ka qenë 50.000 vjet para krijimit të qiejve dhe të tokës. Do thotë këtë ka sjell në temën e durimit, që është padyshim argument shumë i fuqishëm për këtë temë, që njeriu të jetë i bindur se ajo që ndodh nuk ka mundur mos ndodh. Është e shkruar 50.000 vjet para krijimit të qiejve dhe të tokës. Edhe ajo që nuk ndodh, nuk e arrin, nuk ka mundur të arrish, nuk ka pas mundësi, do të thënë, që ta arrish, sepse nuk është shkruar në Lauhul Mahfuz, nuk e ka shkruar lapsi. Prandaj thot autori rahimahullah, al-wajibu 'ala al-aqil an ya'lama anna al-ashya'a kullaha qad furigha minha. Do të thënë, njeriu i mençur duhet ta di se të gjitha çështjet kanë marrë fund, janë mbaruar. Çdo gjë është e caktuar dhe e shkruar. Faminha ma huwa ka'inun la muhala. Do thot, pra për këtyre gjërave që po themi, disa ndodhin me do e mos, nuk ka mundësi që mos ndodhin. Wa ma la yakunu fala hilata fi takwinihi. Edhe ka gjëra që nuk ndodhin, edhe nuk ka ndonjë fuqi për t'i bërë ato, nuk ka mundësi të sillen. Do thënë ato që ndodhin, ato janë patjetër ndodhin, nuk ka ndonjë pengesë, nuk mund të shfaqet ndonjë pengesë për to. Edhe ka gjëra që nuk ndodhin, edhe nuk ka ndonjë fuqi që mund t'i sjell ato, t'i krijoj, përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot fa in dafa'ahu al-waqtu ila hali shiddatin yajibu an yattazira bi izarin lahu tarafan. Nëse gjatë kalimit kohës njeriu hyn në ndonjë vështirësi, atëherë duhet të vishet me robën që ka dy anë, do të thënë dy skaje. Njëri durimi, ahaduhuma as-sabr wal akharu ar-ridha. Do të thënë gjithmonë njeriu ta vesh këtë robë, nëse ndodh ndonjë vështirësi, ndonjë gjë që nuk të pëlqen, do të thënë ta kesh parasysh këtë durimin që është obligim, dhe kënaqësinë ose kënaqjen me atë që ka caktuar Allahu, që është e preferuar.
Li yastawfiya kamal adh-dhukhri bi fi'lihi dhalik. Do të thonë këtë mënyrë njeriu e plotson ruajtjen e shpërblimeve për në ahiret. Do të thonë i grumbullon shpërblimet dhe i ka të ruajtura për në ahiret. Se فكم من شدة قد صعبت وتعذر زوالها على العالم بأسره. Do të thonë shumë herë kanë ndodhur vështirësi, sprova, punë të rënda që kanë qenë e pamundshme, do të thonë ka qenë e pamundshme e gjithë bota mu mbledh që t'i largoj ato vështirësi, nuk ka pasur mundësi t'i largoj. Pastaj thumma furija anha as-sahlu fi aqall min lahdha. Pastaj është larguar kjo vështirësi me një mënyrë të lehtë në një çast. Menjëherë, do të thonë gjithë bota janë mbledhur, nuk kanë mundur ta heqin atë vështirësi, por kur ka dashur Allahu, është larguar pa e marrë vesh njerëzit se si u largu. Ka thënë mesengjerin e tij ka transmetuar nga Ebul Hajjaj al-Azdi se ka thënë e kemi pyetur Selmanin radhiyallahu anhu, Selman al-Farisi, mal imanu bil qadar, ka thënë çka është imani në qadar, para saktimin e Allahut, ka thënë idha alima al-abdu anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu. Do thot besimi i sakt në qadar është kur robi e di se ajo që i ka ndodhur nuk ka pas mundësi mos i ndodh, dhe ajo që nuk i ka ndodhur ose nuk e ka arritur nuk ka pasur mundësi t'i ndodh. Kjo është pra shkurtimisht siç është në hadith, siç është në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë poeti al-Abrash, ka thënë hawwin ala nafsika min sa'yiha falaysa ma qaddara mardudu warda bi hukmi Allahi fi khalqihi kullu qada'i Allahi mahmudu. Do thot lehtësoja vetvetes, bëja lehtë vetes, edhe mos u mundo shumë, do të thënë mos u mundo psikikisht, sepse ajo që është e caktuar nuk mund të kthehet, nuk mund të pengohet. Dhe bëhu i kënaqur me gjykimin e Allahut në krijesat e tij, se çdo caktim i Allahut është i lëvduar. Patjetër, do të thënë natë që ka caktuar Allahu, edhe nëse në atë moment njeriu e ndjen si të pakëndshme, ta di se në atë që ka caktuar Allahu patjetër ka mirësi dhe dhunti të shumta, edhe nëse në atë moment ndjen njeriu vështirësi. Do të thënë kur ndodh e keqja, duhet ta mendosh se patjetër ka ndonjë të mirë në këtë. Të mira edhe të dunjas, edhe të mira të ahiretit. Do të thënë një e mirë është që nuk ka mundësi t'i shpëtoj njeriu nëse është durimtar. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri al-mu'min. Do të thënë e çuditshme është gjendja e besimtarit se e gjithë gjendja e tij është hajër. Nëse i ndodh një e mirë, e falenderon Allahun dhe ajo është mirë për ta. Nëse i ndodh një e keqe, duron për hir të Allahut edhe ajo është mirë për ta. Do të thënë çdo e keqe që ndodh, nëse Allahu të ka furnizuar me iman të sakt në kaderin e Allahut dhe je durimtar, atëherë e mira e shpërblimeve të shumta në ahiret është e padyshimt. Pra kjo nuk i takon askujt përveç se besimtarit. Nëse Allahu ta ka mundësuar që të besosh, se ka thënë Allahu, "Waman yu'min billahi yahdi qalbah." Do të thënë kush beson në Allahun, pra i beson se kjo që ka ardhur është me caktimin e Allahut. Allahu ja udhëzon atij zemrën që t'i bëj veprat edhe qëndrimet më të sakta. Dhe nëse është durimtar, pra ka shpërblime të pafundme. Se ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Se durimtarve u jepet shpërblimi i plot pa llogari. Do të thënë pa jo me 10 fish ose 700 fish, po thot shpërblime të pafundme. Pastaj ka thënë ka përmendur një ndodhi që ka ndodhur, një njeri ka mbetur në një ishull, do të thënë ka u thu me anije, edhe është thy anija ka mbetur në një ishull, dhe aty ka pas, do të thënë ka mbetur 3 ditë, dhe nuk ka pa asnjë njeri, dhe nuk ka gjetur asnjë ushqim, as nuk ka pasur ujë, edhe është dëshpëruar, edhe ka menduar se do të vdesë shumë shpejt, dhe ka thënë një varg të poezisë. Do të thënë kanë qenë çuditshëm arabët e mëparshëm, do të thënë se fuqia e të shprehurit.
edhe në atë gjendje ka thonë këtë poezi, ka thonë idha shabel ghurabu ataitu ahli wa sara al-qaru kallebenil halibi. Do thot, kur do të shkoj te familja ime, kur të thinjet korbi. Do të thënë korbi i zi deri në vdekje mbetet i zi, nuk zbardhet si ne që jemi zbardhur. Nuk thinjet asnjëherë. Do të thënë kur thinjet korbi do të shkoj në shtëpi. Edhe kur të bëhet ky, si thon të ngjillit. Qymyri, kur bëhet qymyri, i bardh si qumshti. Atëherë do të thënë do të shkoj në shtëpi. Dhe në atë moment ka dëgjuar një njeri duke thonë asal karbu alladhi amsayta fihi yakunu wara'ahu farajun qaribu. Do thotë ndoshta këto brengat dhe vështirësitë që i ke përjetuar prej do të thënë që jenë to, shumë shpejt pas tyre vjen zgjidhja e afërt. Edhe kur është kthy, e ka pa, do të thënë një njeri që ka zbrit nga anija, edhe e ka marrë me veti dhe e ka çuar familja e tij. Do të thënë asnjëherë nuk duhet njeriu të dëshpërohet, edhe të mendoj se nuk ka rrugdalje. Po të jetë durimtar në atë që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, edhe të jetë i bindur se zgjidhja dhe lehtësimi vjen nga Allahu i lartësuar. Ka thënë një poezi tjetër që ka thënë Muhammed ibn Ja'far al-Hamadani, thotë ma ka treguar këtë në Sur, në bregdetin e detit Romak. Kujt i kanë thënë deti Romak, arabt? A mos e di dikush, helbet. Deti Romak i kanë thënë detit Mesdhe. Ja dini deti Mesdhe, Mediteran, si i thënë. Detit Mesdhe i kanë thënë deti i Romës ose deti Romak. Do të thënë aty në një qytet në bregdet të atij ka qenë ky dietar që ka udhëtuar shumë. Dhe thot aty një poezi që ja ka thënë Muhammed ibn Ja'far al-Hamadani, la tadiqanna fil umuri faqad yukshafu ghamma'uha bighayri ihtiyali rubbama takrahu an-nufusu min al-amri lahu furjatun ka hall al-iqali. Do të thonë asnjëherë mos e ngushto vetveten nga ndodhit që ndodhin, sepse do të hiqen vështirësitë e tyre pa ndonjë mund ose ndonjë përpjekje. Pa ndonjë aftësi. Do thotë edhe pse njeriu planifikon kështu, ndoshta nuk gjendet zgjidhja aty. Por zgjidhja është me diçka që askush nuk e ka planifikuar, as nuk është mundu në ato. Shpesh herë, do të thënë shpirtrat urrejnë disa çështje, por që janë të lehta si zgjidhje e kal, i thonë, do të thënë devesja lidhin këmbën me diçka që mos ike. Edhe si duket ajo është në një nyje që zgjidhet shumë lehtë, edhe në momentin që ka zgjidhet atëherë lëshohet deveja më njëherë. Do të thënë ka dhënë këtë shembull se vështirësitë zgjidhen si ajo si lidhja ose kërpeshi deves. Pastaj ka përmendur një hadith këtu. Hadithi është i dobët, mirë po do ta përmendim për një sqarim. Do thotë ka përmendur zinxhirin, thotë se në hadith është thënë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, istaqimu li quraishin mastaqamu lakum. Do të thonë qëndroni drejt ndaj kurajshve përderisa ata qëndrojnë drejt. Fa idha khalafukum fad'u suyufakum ala awatiqikum. Nëse ju kundërshtojnë, atëherë merrni shpatat në sub, do të thonë. Fa abidu khadra'ahum fa in lam taf'alu fakunu zarra'ina ashqiya. Edhe atëherë, do të thonë, mos u ndalni në luftë kundër tyre. Nëse nuk e bani këtë, atëherë do të mbeteni të dëshpëruar edhe vetëm, do të thonë si bujq të dëshpëruar, ose me këtë kuptim. Ky hadith do thotë ka dobësi, edhe është pyetur Imam Ahmedi, thotë nxënësi i tij Muhanna, pyeta Imam Ahmedin për këtë hadith, ka thonë lejse bi sahih, nuk është i sakt ky hadith. Mirë po, qëllimi, edhe nëse, do të thënë kuptimi i hadithit, pa marrë parasysh se nuk është i sakt, kuptimi është qëndroni drejt ndaj kurajshve përderisa ata qëndrojnë drejt në fenë e Allahut, përderisa janë besimtar. Nëse e refuzojnë fenë edhe bëjnë kufër, atëherë është e ligjshme lufta. Mirë po këtë hadith e marrin xhavarixht
edhe sjellin si argument për të luftuar kundër pushtetarëve. Sepse ka thonë këtu në hadith, qëndroni ndaj tyre të drejtë, përderisa ata janë të drejtë. Domethënë nëse bëjnë padrejtësi edhe bëjnë mëkate, atëherë luftojini. Edhe mos i lini asnjë prej tyre. Kjo nuk është e saktë, se ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që nuk lejohet lufta kundër tyre, i ka përmendur, domethënë që do të bëjnë padrejtësi. Domethënë do të shihni athara aleikum, domethënë do të shihni padrejtësi që bëhen ndaj jush. Edhe po ashtu do të shihni punë që i dini, që janë domethënë të sakta në shariat, edhe punë që i mohoni, që janë kundërt me argumentet e shariatit. Mirëpo ka thonë, duroni, edhe ka thonë do të shihni demek padrejtësi e kështu me radhë. Kanë pyetur sahabët ati luftojmë, ka thonë, jo, ma lam tarau kufran buwahan, përderisa nuk shihni kufër të qartë, për të cilin keni argument para Allahut. Thotë, pikrisht sot ata çdo herë që e kanë marrë për argument se është kufër, atë ka përmendur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Domethënë bërjen e mëkateve, bërjen e padrejtësisë, dhe padrejtësia çka do thotë, jo gjykim me ligjin e Allahut. Domethënë nuk e di si duhet me u fut në mendje këtë. Padrejtësi domethënë se nuk gjykon me ligjin e Allahut, se kur gjykoj me ligjin e Allahut, dhe në hadith se është bduro ndaj pushtetarit, edhe nëse ta merr pasurinë edhe ta rresh shpinën, këta ikhwancat e sotshëm e komentojnë se është nëse ta merr me të drejtë, domethënë nëse ta merr zakatin e kështu me radhë, kjo nuk është as pak e saktë, se hadithet sqarojnë këtë, domethënë do të shihni punë që nuk janë të sakta në shariat, do të shihni padrejtësi, do t'ju bëhet padrejtësi, do t'i japin ata përparësi interesave të veta dhe nuk do t'i kryejnë detyrat ndaj jush. Kanë hadith ka thënë ju kryeni atë që e keni ju obligim dhe kërkoni prej Allahut atë që ju e keni të drejtë. Domethënë këto janë fjalët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Dhe kur është gjendja kështu, kanë thënë ati luftojmë, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, jo, përderisa nuk shihni kufër të qartë. Domethënë se kjo nuk është kufër. Pra nëse ka kufër të qartë për cilin nuk keni dyshim dhe keni argument para Allahut, domethënë nëse e mohon Islamin ose e mohon halalin haramin, domethënë i mohon ligjet e Allahut, ajo është çështje e qartë. Pra këtu në këtë hadith që thamë se është i dobët, është thotë, pra nëse ata janë të drejtë, mes të kamu lekum, nëse qëndrojnë tamam drejt, domethënë në fe, në besim. Për ndryshe, nuk lejohet lufta kundër muslimanit asnjëherë. Përveç nëse nuk ka mundësi të mbrohet njeriu prej padrejtësisë së tij, ndryshe, nëse duhet patjetër ta mbrojë nderin ose fen ose jetën e tij. Domethënë këtë mënyrë se këtë argumente kanë marrë xhavarit se ti luftojmë, domethënë ata që nuk janë të drejtë, dhe për këtë shkak desha me përmend, domethënë se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadithet shumta që janë sahiha ka thënë innakum satarawna atharatan fasma'u wa ati'u, domethënë do të shihni padrejtësi, dëgjoni dhe binduni. Nëse ta merr pasurinë kështu me radhë, domethënë gjitha këto janë për padrejtësinë dhe jo gjykim sipas ligjit Allahut. Kurse kur bëjnë kufër që e mohojnë, domethënë që është e qartë që përpara Allahut do të kesh argument. Pra nëse thonë çka e sillin për argumenti i qartë është se ata janë miqësu me mosbesimtarët. Cili është miqësimi? Do të thotë bashkëpunimi në çështje të dynjas, realitet, domethënë të disa shteteve. Një vepër që e ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Domethënë ka bashkëpunu me mushrik për shitje, për blerje të armëve për shembull, ose për lidhje të marrëveshjeve të paqes e kështu me radhë, ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Prandaj ata xhavariçtë të kësaj kohe ose marrin disa vepra që në realitet janë të sakta dhe të lejuara dhe në bazë të atyre i bëjnë qafira muslimant, ose marrin disa vepra që janë haram,
do të thonë për të cilat nuk kundërshtohemi se janë haram edhe janë vepra të këqija, por nuk janë në shkallën e kufrit. Do të thonë prandaj tekfiri i tyre është i gjithë i bazuar në rrugë të gabuara, ose bëjnë tekfir në bazë të një gjëje që është gabim dhe nuk është kufër, ose edhe më shumë në bazë të gjërave që janë të preferuara, në bazë të gjërave që janë sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i bëjnë qafira muslimanët. Mirë, thotë në temën e durimit, edhe kjo hyn në temën e durimit. Do thotë ardhja e pushtetarit pa drejt është caktimi i Allahut, gjithashtu. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lidhe me këtë ka thënë isbiru, do të thonë duroni. Pra bëni durimtar derisa të më takoni te haudi. Thotë edhe pse edhe nëse nuk mund ta kthesh këtë padrejtësi në dunja, do të thonë prit, edhe duro që të arrish shpërblimin kur të takohesh me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam te haudi. Pastaj ka transmetuar autori rahimahullah nga Ali ibn Atham, ka thonë se e kanë parë Ibrahim ibn Adham rahimahullah që i ka pasur këmbët e entura. Do të thonë ju kanë ajnt këmbët nga namazi shumë. Ibrahim ibn Adham ka qenë prej adhuruesve, do të thonë më të mëdhenj, edhe ka qenë njeri zahid edhe dietar gjithashtu, edhe ka bërë shumë ibadet, edhe janë enjtë këmbët, edhe i ka ngritur me një vend, edhe ka thënë وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُو أَخْبَارَكُمْ. Do të thonë do t'ju sprovojmë që t'i dim luftëtarët, do të thonë ata që luftojnë në rrugën e Allahut, dhe ata që janë durimtar. Do të thonë, pra ka përmendur këtu durimin në ibadet. Qëllimi është që njeriu të jetë durimtar në kryerjen e veprave të mira, edhe në shtimin e ibadeteve. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë aleikum min al-amali ma tutiqun. Do të thonë bëjni veprat që keni mundësi t'i bëni. Nuk bën njeriu ta ngarkojë vetveten me diçka që nuk ka mundësi ta bëj, se pastaj bezdiset, edhe lodhet dhe e le krejtësisht. Prandaj bën vepra që mund t'i kryej me pak vështirësi. Do të thonë jo vepra që janë vetëm të lehta, por edhe jo ato që e vështirësojnë, do të thënë gjendjen e tij, por është transmetuar gjithashtu se Aisha radhiyallahu anha ka lidh një litar në një prej grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka lidh një litar në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që duke kur të falet, domethënë, edhe kur të lodhet, të varet në litar, ta vazhdojë namazin. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hiqeni atë litar, domethënë, edhe ka thënë pra bëni vepra që mund t'i bëni. Jo ose është lidhë ka mbështjell trupin me atë litar që mund të qëndrojë në këmbë, pra nuk është ajo që kërkohet prej njeriut, por duhet t'i bëj ibadetet duke e lodhur pak trupin e tij, mirë po me ato që ka mundësi. Por ndryshe prej fjalëve të Ibrahim ibn Adham është transmetuar një fjalë e bukur që ka thënë zuhdi është dy lloje, domethënë, që është ose tre lloje, një zuhd që është obligim. Dhe ky është zuhdi zuhd në haram. Domethënë që njeriu ta ndjejë se nuk ka nevojë për ta, për haramin, edhe largohet plotësisht. Ky është obligim. Zuhd i shpëtimit, që është zuhdi për çështjet e dyshimta, që ti jesh më i sigurt, domethënë bësh që s'ke nevojë për ato punë që janë të dyshimta, edhe zuhdi që është domethënë vlerë e shtuar, është zuhd në disa gjëra të lejuara, domethënë mos teprim edhe në ato që janë të lejuara. Pra largimi prej haramit është obligim, largimi prej punëve të dyshimtave, prej punëve të dyshimta është gjithashtu i kërkuar, sepse me të e shpëton dhe e mbron njeriu nderin dhe fenë e tij, edhe largimi prej disa punëve të lejuara, do të thonë që mos teproj edhe mos e ngurtësohet zemra
me teprim në të mirat e dunjas. Thot pastaj se kanë transmetuar, do të thonë transmeton autori rahimahullah me zinxhirin e tij nga Hasan al-Basri, i kanë thënë o Ebu Said, min ayna utiya hadha al-khalq, kanë thënë nga prej cili është shkaku që ju vijnë këto të këqija njerëzve, do të thonë dobësimin fe e kështu me radhë. Ka thonë min qillati ridha anillah, do të thonë sepse u mungon knatësia ndaj Allahut, do të thonë që të jenë të kënaqur me caktimin e Allahut. Pastaj thot wa min ayna utiya qillatu ridha anillah, po nga vjen kjo mungesa, që mungesa do të thonë kënaqje me atë që e ka caktuar Allahu, ka thonë min qillati al-ma'rifati billah, sepse u mungon njohja ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thot njeriu sa më shumë e njeh Allahun, është më shumë i kënaqur me atë që ka caktuar Allahu. Dhe kur është i kënaqur me atë që cakton Allahu, atëherë nuk i mungon asgjë prej imanit ose veprave të mira ose bindjes në urdhrat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë ka thënë Allahu innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Thot Allahut me të vërtetë i friksohen dietarët prej robërve të tij. Nga mesi i robërve të tij i friksohen ata që kanë dituri, që e njohin Allahun e lartësuar, ata janë, do të thonë që me të vërtetë i friksohen dhe janë të kënaqur me caktimin e tij dhe të gjitha arritjet e mirësisë, se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, un jam që më shumti e njoh Allahun, edhe më shumti i friksohem Allahut, do të thonë nga mesi juaj. Prandaj ai njeriu që më mirë e njeh Allahun, më shumë i friksohet. Edhe ai njeriu që më shumë i friksohet Allahut, thotë është bën më shumë ibadete dhe më shumë mundohet të afrohet të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj ka transmetuar me zinxhirin e tij nga Sufjan ibn Uyayna, rahimahullah, se ka thënë sami'tu rajulan min ahli al-kitabi aslam, do të thënë kam dëgjuar një njeri prej ahlul kitabit që është bërë musliman, se Allahu i ka shpallur Davudit alayhis salam, i ka thënë o Davud, isbir ala al-mauna ta'tika minni al-mauna. Do thotë duro në vështirësi të vi ndihma ime. Pra, kjo është fjalë për israeliatëve që pajtohet me disa prej argumenteve që i përmendëm. Pastaj ka transmetuar nga Abdul Wahid ibn Zaid, thot, ma ahsabu anna shay'an min al-a'mali yataqaddamu as-sabra illa ar-ridha. Dhe nuk mendoj se ka ndonjë vepër që ja kalon durimit, që është, do të thënë, më e vlefshme se durimi, nuk di ndonjë vepër përveç ridha, do të thënë kënaqësisë me atë që e ka caktuar Allahu. Wala a'lamu darajatan ashrafa wala arfa'a min ar-ridha. Edhe nuk di ndonjë shkallë që është më e lartë dhe më e nderuar se kjo, kënaqësia me atë që ka caktuar Allahu, wa huwa ra'sul mahabba. Edhe kjo është koka e dashurisë. Do të thënë të jesh i kënaqur me çdo gjë që gjykon dhe cakton Allahu subhanahu wa taala, kjo është koka e dashurisë ndaj Allahut të lartësuar. Pastaj ka dhënë një përshkrim autori për durimin, dhe pastaj transmeton nga Mejmun ibn Mihran se ka thënë ma nala abdun shay'an min jasimil khairi min nabiyyin aw ghayrihi illa bis sabr. Do të thënë asnjë rob nuk ka arritur mirësi të mëdha madhështore, as dikush prej pejgamberëve, as tjetër kush. Nuk i kanë arritur ato të mira të larta me diçka tjetër përveç se me durim. I kanë arritur me durim. Pastaj ka thënë, ka transmetuar nga Ayub as-Sikhtiyani, Allahu alem, idha lam yakun ma turid fa arid ma yakun. Pra ka thënë nëse nuk të ndodh ajo që ti e do, atëherë doje atë që të ndodh. Pra bëhu i kënaqur edhe i lumtur me atë që ta ka caktuar Allahu subhanahu wa taala dhe mos rri duke vajtuar, do thot, për ato që nuk ke mund t'i arrish, ato që i ke dëshiruar dhe nuk i ke arritur ato dëshira. Pastaj thot autori, as-sabru ala durubin thalatha. Pra durimi ka 3 lloje. A e di dikush këto 3 lloje se janë përmendur? Hajde.
Po, do të thonë durimi, thot këtu autori, barakallahu fik, as-sabru anil ma'asi, do të thonë durimi për mos të bërë mëkate, do të thonë durimi për largim prej mëkateve, was-sabru ala at-ta'at, durimi në vepra të mira, qofshin ato obligime, urdhrat e Allahut ose vepra tjera të mira që janë nafile, do të thonë duhet durim për të vazhduar në vepra të mira, dhe was-sabru inda ash-shada'id wal-masa'ib, edhe durimi në vështirësi dhe sprova, do të thonë të jetë durimtar njeriu. Wa afdaluha, më e vlefshmja cila është? Kader. Tjetër mendim a ka? Si? Më e vlefshmja është, më e vlefshmja, do të thonë durimi prej mëkateve. Do të thonë durimi për mos të rënë në mëkate. Dhe thotë njeriu i mençur i planifikon gjendjet e tij, do të thonë përgatitet për secilën çështje, do të thonë me këto tre lloje të durimeve. Dhe mundohet, do të thonë, të arrijë gradët më të larta dhe që ta pastrojë zemrën e tij në mënyrën më të mirë. Sepse durimi në vështirësi dhe sprova është durim i detyrueshëm. Prandaj, do të thënë, nuk llogaritet se ky është më i miri, se këtu duhet, do të thënë, njeriu ta di që nuk ka zgjidhje. Do të thënë, ajo që është caktu nuk ndryshon, edhe duron. Dhe kjo është shkallë shumë e mirë, edhe ka shpërblime të shumta, mirë po, është durimi i detyruar. Pastaj durimi në vepra të mira, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Do të thënë, kur t'ju urdhroj për diçka, bëni sa të keni mundësi. Edhe ka mundësi të jetë njeriu durimtar, mirë po, ndoshta mundësitë tjera, mund të jenë fizike ose objektive, do të thënë rrethana tjera, që nuk mund t'i kryej ato vepra. Dhe durimi më i rëndësishëm është të jesh durimtar për t'u larguar prej mëkateve. Sepse në mëkate, do të thënë kjo është puna më e lehtë që njeriu të bjerë në mëkat. Edhe ajo që kërkon vendosmëri më të fuqishme është largimi prej mëkatit. Prandaj, do të thënë, vlerën e ka më të madhe, wallahu a'lam. Thot se kur kanë shku, do të thënë, transmeton gjithashtu nga një grua që ka qenë grua e madhe, edhe ibadetxhike dhe dietare, me emrin Muadhe, emrin e ka pasur, ka qenë bashkëshortja Sile ibn Ashjem. Do të thënë, edhe burri i saj gjithashtu ka qenë ibadetxhi zahid, edhe ka pas dituri. Kanë shku, do të thënë, kur kësaj i është vra babai dhe burri dhe djali janë vranë luftë. Atëherë kanë ardhur gratë te kjo. Kuptohet për ta ngushtu. Ka thënë, in kuntunna ji'tunna li tahni'atina bima akramana Allahu bihi wa illa farji'na. Do thotë, nëse keni ardhur për të na uru këtë mirësi që na ka dhënë Allahu, do të thënë edhe burri edhe djali janë vrarë në rrugën e Allahut. Edhe kjo është dhunti nga Allahu subhanahu wa taala. Nëse keni ardhur për të na uruar këtë mirësi që na ka ndodhur, atëherë mirë, përndryshe ktheuni. Nëse keni ardhur për diçka tjetër, do të thënë nuk ka nevojë. Kjo është shkalla e kënaqësisë me atë që e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Pastaj transmetuesi Thabit el-Bunani thot, gjithashtu Sile, burri i saj, Sile ibn Ashjem, ka qenë duke ngrënë një ditë, edhe ka ardhur një njeri, i ka thënë mate e khuk, i ka thënë vdiq vllai. Ka thënë hejhat, qad nu'iya ilayya, ijlis fakul. Ka thënë e di, do të thënë kanë tregu më herët, ulu ha, do të thënë të vazhdojmë të ham. Ai ka thënë si ka mundësi, askush, do të thënë sikur ka vdekur deri këtu s'ka ardhur para meje askush. I ka thënë na ka tregu Allahu, ka thënë inneke mejitun wa innehum mejitun. Pra ti do të vdesësh edhe ata të gjithë. Do të thënë secili njeri do të vdes. Këtë kemi ditë më përpara se të gjithë njerëzit janë caktuar për vdekje. Pastaj ka përmend autori disa poezi,
Edhe më në fund e përmend historinë e Imam Ahmedit, që tregon se Imam Ahmedi, të gjithë e dini historinë e Imam Ahmedit, se ka qenë i torturuar dhe është dënu për çka? Për asgjë tjetër, vetëm pse ka thënë Kurani është fjala e Allahut. Edhe nuk e ka pranuar bidatin e Mu'tazilive, të cilët kanë thënë Kurani është i krijuar. Edhe për këtë është burgosur, është rrahur, dhe rrahjat që të madhe, si ka thënë ai mjeku, ka thënë, domethënë është rrahur për vdekje. Mirë, po nuk ka vdekur. Domethënë tortura që ka qenë që të vdiset prej saj, mirë, po nuk ka vdekur Imam Ahmedi. Edhe për shkak gjithë kësaj rrahje është smu. Ka pas dhimbta në Kuriz, ka pas një dhimbt në një vend, edhe ky doktori nuk e ka zbulu, e ka shiku, ka thënë ta shoh shpinën, edhe e ka shiku aty, nuk ka pa diçka në njohjen e tij, përveç se shenjat që kanë mbet nga kamxhikët nëpër shpinë, që janë shëru. Edhe ka thënë nuk ka diçka, domethënë pse të dhem. Pastaj tregon që ka shku, është taku me disa doktorë të tjerë, mjek të tjerë, edhe kanë bisedu, edhe njëri prej tyre i ka thonë ka një copë mishi të prishur që është brenda, domethënë që duhet të hiqet patjetër. Edhe aty tregon doktori ka shku se pastaj i thotë se duhet me të operu, duhet patjetër me pre edhe me heq atë pjesë. Edhe ai ka thonë në rregull. Atëherë ka thonë unë do të preke dhe ti tregom ku është dhimbta. Edhe thotë e ka prekur, ka thonë këtu, ka thonë Ahmedullahi ala al-afia. Do të thonë e falenderoj Allahun që më ka dhënë afie. Do të thonë aty nuk jam i smur. Këtu derisa e ka gjetur, ka thonë kjo pjesë, ka thonë Imam Ahmedi, hadha ma as'alullah al-afia. Do të thonë këtu kërkoj tek Allahu që të më shëroj. Do të thonë kjo është ajo pjesa që më dhem. Atëherë tregon se ka pru disa çarçafe dhe dy jastëk i përmend, edhe kështu, domethënë fasha, edhe ka marrë atë thikën edhe e ka prej. Edhe duke fillu, domethënë ta pres Imam Ahmedi, ka thënë Allahumma ighfir lil mu'tasim. Domethënë Allah falja mu'tasimit. Ai është që ka urdhëruar që të rrihet dhe të burgoset dhe të torturohet. Edhe kështu, domethënë çdo herë kur ka ndje dhimbje më të madhe, ka thënë Allahumma ighfir lil mu'tasim. Domethënë Allah falja mu'tasimit. Pastaj ka thënë pastaj ka humbë vetdijen, do thotë, edhe ka mbaru operacionin doktori, edhe më në fund kur është ngrit, i ka thënë pse vazhdimisht thoshe Allahumma ighfir lil mu'tasim. Domethënë tani le ato vite që i ka pas në tortura dhe në burgje, po edhe pas asaj ka pas dhimbta të shumta. Përndryshe këtu përmend se tani kur është ngrit dhe ka pas që nuk e ndjen atë dhimbt më. Domethënë është pastru pra prej asaj atij mishit vdekur ose si i thon. Atëherë nuk e ka pas këtë dhimbt dhe doktori ka thonë pse vazhdimisht thoshe Allah falja mu'tasimit. Ka thonë fakkartu fima taqul wa huwa ibnu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë sepse ai është demek kushri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është domethënë prej familjes që ka lidhje me familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka thonë nuk dua në ditën e gjykimit të kem armiqësi me dikën prej të afërmëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë këto janë disa shembuj për durimin, qëndrueshmërinë e fuqishme të këtyre njerëzve të mençur, me këto sqarime që i kuptuan për shkallët e durimit. E lutim Allahun që na japë sukses për atë që e do ai dhe që është i kënaqur me ta, dhe të na bëj atë që na ka mësuar argument për ne dhe jo argument kundër nesh. O Allah, na dhuro frikë ndaj Teje që na pengon prej mëkateve dhe gjunaheve, na dhuro bindje ndaj Teje që na çon në xhenetin tënd, na dhuro besim të paluhatshëm që na i lehtëson provat e dunjas, na kënaq me dëgjimin, shikimin
dhe fuqin tonë sa t'jemi gjallë dhe lëre atë në trashëgim pas nesh, hakmeru për ne kundër atij që na bën padrejtësi dhe na ndihmo kundër atij që na armiqson. Mos na e ços provën në fen tonë, mos na e bëj dunjan brengën tonë më të madhe dhe gjithë diturinë tonë dhe mos na çon mbi kokë dikë që nuk na mëshiron. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.